tjerë të kapet rasti njëherë, pra ne ende kemi pikpyetje nëse është gjetur nga policia apo jo. Në atë moment. Pikërisht. Pra ti nuk mund të presësh, ne asnjëri nga ne nuk pret që një fëmijë 3 vjeç të ndi thotë mami mjaft ose mjaft mos më godit. Dhe kryesisht edhe unë es me fjalën e Mirgjetit, domethënë fatkeqësisht muret më të rrezikshme për fëmijët janë muret ku ata duhet të jenë më të sigurt. Sepse fëmijët kanë edhe një lloj atashimi të tillë me njerëzit e tyre të afërt që krijojnë një lloj varësie dhe kthehen në viktima pa vetdijen e tyre, sepse ata kuptojnë që edhe këta i duan në një lloj mënyre. Normalizohet. Pastaj mund të jetë. Po normalizohet. Fëmijët pajtohen me këtë lloj stili jetese dhe nuk di të reagojnë, nuk ka mësuar ndryshe. Pra duhet të rritet që të kuptojnë që kjo është dhunë. I duket se diçka e zakonshme. Por kjo është stili jetesës. Po ta vësh re në video, është ai momenti që ajo po e tërhiq zvar edhe ai ecën, edhe ajo i vazhdoni gjua me shuplaka dhe fëmia me dorën tërë nuk s'ka pro, jo nuk bën asnjë gjë, por kjo është stili jetesës. Dhe ky është momenti që kushdo si shoqëri në këtë vend duhet ta ketë atë përgjegjësi morale, atë përgjegjësi komunitare për të ndërhyrë për një fëmijë të vogël.